Halleluja, lab die emrit të Perëndis, ja ku jemi përsëri, miq të dashur, familjar, edhe ju vëllezër dhe motra në Krishtin që po ndjekim udhën drejt shpëtimit, halleluja, udhën drejt qiellit, udhën, si thot Jezusi në Bibël, udhën e mundimshme që të çon tek ajo porta e ngushtë, sepse thuhet në Bibël që dy janë portat, thotë Zoti Jezus në sermonet që ai, në ligjërata që ai bëri, në që tregoi në Ungjillin e Mateut, thotë që e gjërë është porta, thotë, edhe shumë e lehtë është për të shkuar atje, edhe që çon në humbje, thotë, që çon në humbje të përjetshme dhe shumë do të futen në për të. Por është e ngushtë porta, thotë, edhe është e mundimshme udha, thot, për të hyrë në mbretërinë e qiellit, edhe pak do të hyrë në të. Haleluja. Miki dashur, vllai dashur, familjar, kushdo që ti je që do të dëgjosh këtë video, sot Perëndia edhe një herë po preokupohet për të ardhmen tënde, duke të folur në mënyrë të drejtë për drejtë, haleluja, zemrës tënde, shpirtit tënd, që është në rrezik shumë të madh. Ja ku jemi përsëri e do të vazhdojmë këto meditacione si folëm edhe herës tjetër, e që folëm për shumë gjëra të mrekullueshme, ndër të cilat disa në disa njerëz kanë shkaktuar pak nuk di si ta them, pak çudi. Më falni, nuk më vjen një fjalë tjetër më e përshtatshme, pak si çudi, sepse po janë shprehur që si ka mundësi që për 40 minuta apo për 50 minuta një predikues të flasë vetëm për mëkatin. Desha të bëj një hyrje në këtë video, edhe ndoshta mund të shërbej edhe si përgjigje për disa që po vazhdojnë të flasin nga ana e Zotit, po në mënyrë të gabuar. Të flasin e të interpretojnë, do me thënë, fjallën e Perëndisë në mënyrë të gabuar. Sepse fjalla Perëndisë është e shenjtë. Edhe shpesh herë, shumë herë, mjafton vetëm ta lexosh, nuk ka nevojë as të interpretosh, ta interpretosh. Por që Perëndia ka dhënë hir shërbëtorëve të vet që ta shtjellojnë, ta bëjnë më të thjeshtë fjalën e Perëndisë për ata që nuk e njohin. Këto kohët e fundit nëpër social, si thon, si them, nëpër këto rrjetet e internetit, Facebook, Messenger, Viber, YouTube, po bën shumë folje në emër të Krishtit, në emër të Perëndisë. Edhe dëgjova disa nga këto, diciamo, si të themi, dëgjova disa nga këto deklarata që po bëhen, edhe jam shumë i indignuar sepse Perëndia ka dhënë disa direktiva të qarta, shumë të qarta, haleluja, për lavdinë e emrit të Tij. Atëre, disave nuk ju pëlqejnë këto direktiva sepse janë futur në një rrugë pak të gabuar. Edhe po vazhdojnë të ushqejnë, do me thënë, veten e tyre dhe ata që janë mbledhur rreth tyre, duke i mësuar, do me thënë, që të eci në këtë rrugë të gabuar, edhe në vënd që të reflektojnë, në vënd që të meditojnë seriosisht, se si po ecin për kundrejt Perëndisë, po vazhdojnë të mbyllin një sy dhe një vesh edhe ecin përpara, edhe kur dëgjojnë, do me thënë, njerëz që flasin me të vërtet nga ana e Perëndisë, sipas shenjtërisë të fjalës së Perëndisë, i quajnë njerëz që janë religjioz, që janë njerëz të ligjit, njerëz të pashpirt, njerëz të ashpër. Perëndia është dashuri, Perëndia na ka falur, Perëndia nuk na dënon më. Do doja me të vërtet që edhe unë ti besoja këto gjëra. Sepse jeta ime do ishte shumë më lehtë. Do ishte më lehtë. Nuk kisha nevojë që unë ti përkushtohesha Perëndisë 100%. Nëse do këto që po profesojnë këta lloj njerëzish nëpër social,
janë të vërteta, atëre do doja t'i besoja dhe unë me gjithë shpirt, pse se jetën time unë ja kam kushtuar Perëndis, ja kam dhëm Perëndis edhe varem të rësisht nga Perëndia. Qarë do të thot kjo? Ti është i varur të rësisht nga Perëndia, do të thot që mëndja jote nuk prodhon më. Mëndja jote nuk ka më intelekt. Ti është i varur të rësisht nga Perëndia, do të thot që ti ke vdekur në njeriu në vjetër. Haleluja, më falni. Që ti ke vdekur për njeriu në vjetër, edhe tashmë një krijesë re jeton brenda kësaj karkasës, brenda kësaj, si themi, brenda kësaj kufomës. Se trupi ynë është pa shpirtin që bën jetën, që prodhon jetën, është një kufom. Ashtu siç ishte edhe Adami kur Perëndia e krijoi nga pluri i tokës, Bibla na tregon që ai e krijoi formën e Adamit, por ky trup ishte pa jetë. Kështu jemi edhe neve në momentin që kemi vdekur njeriu në vjetër. Un kam vdekur në arbenin e vjetër. Më falni. Eko, ja ku jemi. Atëre, duke vdekur njeriu i vjetër, sepse Krishti kur erdhi si njeri, vdiq. Shkoj drejt kryqit, edhe vdiq. Edhe ne në video të e kaluara kemi shpjeguar pak arsye, do me thënë, përse Krishti duhet të vdiste. Cili ishte i motivi? Duke ditur që Krishti ishte edhe Perëndi, ishte me fuqi të mbinatyrshme, se ato që bënte ai, do me thënë, nuk mund t'i bënte njëri tjetër. Në qoftë se fuqia e Perëndis nuk ishte në të, edhe këtë e dëshmoi edhe Nikodemi, një mësues i ligjit. Tha, ne dim që ti je nga Perëndia, sepse askush nuk mund të bëj veprat që ti bën nëse Perëndia nuk është me të. Atëherë, do të thotë që Krishti u desh të vdiste, sepse kishte marrë mbi shpatullat e veta mëkatin e të gjithë njerëzimit. Atëherë, duke u ngarkuar me mëkatin e të gjithë njerëzimit, edhe Perëndia vet e hoqi vështrimin nga Krishti, kur ishte në kryq. Përderisa vet Krishti, vet Jezusi, fjalët e fundit para se fryma të dilte prej ti, tha, o atë, pse më ke braktisur? Ja se çfarë është, miq të dashur, ajo që unë e kam quajtur në videot e më parshme, edhe që Bibla e quan mëkati. Ja se kush është rrezikshmëria e mëkatit. Po për fat të keq ka disa që nuk pëlqen të flasin për mëkatin. Ndoshta na japin edhe këshilla që të flasim për dashurinë e Perëndis, pse do flasim për mëkatin? Jemi të liruar prej mëkatit. Pero ti po e vazhdon të jetonësh në mëkat. Sepse me gojën tënde ti profeson që ti je mëkatar. Atë pse do flasim për mëkatin? Mos të flasim për mëkatin. Mëkati sjell trishtim. Është e vërtetë. Mëkati është gjëja e tmerrshme. Mëkati është vdekja jote, nëse ti nuk pendohesh edhe nuk e thret emrin e Krishtit që të marrësh shpëtimin e shpirtit tënd. Mëkati ka për të qenë vdekja jote përfundimtare dhe do të çojë në humbje të përjetshme. Kështu që mëkati, miq të dashur, nuk është kaq i thjeshtë sa ne do ta marrim ta fusim në xhep kështu edhe e nxjerrim na një herë kështu kur të na nevojitet. Të kujtohemi na një herë që ka një fjalë që ekziston në Bibël që quhet mëkat. Jo, miq të dashur. Jo, nuk është ashtu. Po përsëri, arsyen e vetme që njeriu nda nga Perëndia është për mëkatin. Për mëkatin, për shkak të mëkatit, njeriu nda përjetësisht nga Perëndia. Ja se çfarë është mëkati, edhe do ta përsërisë këtë që dikush ndoshta ta kuptoj qik më mirë. Është e vërtet që Perëndia është dashuri, haleluja, lavdi emri të ti të shenjë, sepse mos të ishte dashuria e Perëndis, ne sot do të kishim shpëtim, Krishti nuk do të kishte vdekur, e ne nuk do të kishim falje, do të shkonim që të gjithë në ferë.
që të gjithë në dënim të përjetëshëm, është që ke fort si fjalë, po nuk ka rrugë tjetër. Apo ju, pastor, ju që predikoni fjalën e Perëndisë, se mos kujtoni dhe juve që ka një purgator, siç kujtoni, siç profeson feja. Se mos edhe ju kujtoni që njeriu nuk ka për të dënuar kur në përjetësi, sepse Krishti i mori mëkatet tona. Ha? Se mos edhe ju kujtoni që Krishti ka falur mëkatet e kaluara, të tashmet edhe të ardhmet. Kjo është doktrina djallëzore që ka ardhur edhe këtu tek neve në Europë, prej disa vjetësh, edhe që për fat të keq ka hyrë dhe në Shqipëri. Që të rrim të qetë, mos të shqetësohemi më, se Krishti mendoi për gjithë shka. Haleluja. Edhe pjesërisht, kjo është e vërtet. Them pjesërisht, sepse ka një tjetër pikvështrim i kësaj thënie. Pjesërisht them se Krishti me të vërtet i fali mëkatet tona. Edhe nuk është për merita tona. Asnjë njeri, thot fjala e Perëndis, është i denjë për falje. Që të gjithë njerëzit, thot fjala e Perëndis, mëkatuan edhe janë të ndarë nga lavdia e Perëndis. Kjo është fakti. Si i themi, e zeza e shkruar në të bartë, që të gjithë njerëzit, thot Perëndia, kanë mëkatuar edhe janë të ndarë nga mua. Por kemi pjesën tjetër të arsyetimit, kur Perëndia tek Ungjilli i Gjonit 3:16 thot, Perëndia kaq shumë e dëshiron botën, sa e dha birin e tij të vetëm lindur, në mënyrë që kushdo që beson në të, të mos vdes, po të ketë jetë të përjetshme. Haleluja! Është për hirin e Perëndisë e gjithë kjo vepër. Edhe juve që flisni për këtë arsye, duhet të kuptoni diçka. Duhet të kuptoni diçka. Asnjëri nuk mund të pohoj me gojën e tij që edhe predikatorët më të devijuar, më të si them, nuk të më falni. Këta predikatorët që janë botërisht të deklaruar si profet të rrem, do me thënë, as ata nuk thonë që ne po bëjmë vepra për të shpëtuar. Edhe ata thonë prej hiri, haleluja, liria që Zoti na dha, lavdi emrit të tij të shenjtë, ne jemi liruar nga mëkati. Pse vazhdon të jetosh akoma në mëkat? Cila është arsyeja? Cila është arsyeja që ti me gojën tënde e pohon që unë vazhdoj akoma të mëkatoj? Ne u liruam nga mëkati. Apo jo? Thot Biblia. Për hirin, në përmjet hirit, jo në përmjet ligjit. Ligji na bëri të njohur që çoke është brenda nesh, na çon në vdekje, po nuk kishte fuqin të na lironte ne. Krishti nëpërmjet hirit, sakrificës që bëri, na fali të gjitha mëkatet. Të gjitha ato gjëra që deri në atë pikë djalli na akuzonte brenda në ndërgjegjen ton, që ishim njerëz të fëlliqur, njerëz me mëkat që nuk meritoni shpëtimin, ju nuk kshu do të disni ti i pandrejtshëm. Krishti i gozdoj në kryq të gjitha këto arsyetime. Haleluja. Edhe tha, unë do të derdh gjakun për juve. Ku është problemi këtu në këtë mes? Ku është problemi? O ju, pastor, o pastoresha, që Zoti pastë mëshirë, me të vërtet e theme me zemër të ndrydhur, që Zoti le ta vendos dorën e vet mbi juve. Po pse jeni ndezur kaq keq edhe po mbushni të gjithë internetin me këto arsyetime tuaja? Jemi të falur për hirin e Perëndis, jo për veprat tona. Askush nuk mund të kryejë vepra të tilla për të merituar shpëtimin e shpirtit. Jemi dakord deri këtu. Haleluja.
Po ka diçka, ka diçka që ndoshta të ka shpëtuar edhe s'ke mundur të analizosh mirë. Mbas shpëtimit, mbas rrëfimit të besimit, atëre shpëtimi ju në mua. Po flasim si pas hapave që fletë Perëndia. Shkoni në të gjithë botën, thotë Jezusi, predikoni Ungjillin. Kush do të besoj, do të pagëzohet dhe do të shpëtohet. Duke kaluar këtë proces, fillestar në jetën tonë. Tash më themi me plot gojë që jemi bitë të Perëndisë. Përse? Kush është ajo certeza, kush është ajo siguria që nga goja jote del kjo deklarat që unë jam biri Perëndisë. Haleluja, për lavdin e emrit të Krishtit. Jezusi i tha, rini në Jeruzalem për derisa të zbresi nga lartë fuqia. Atëhere do të shkoni dhe do të bëni dëshmitar të mi në mbar botën. Edhe apostujt edhe të gjithë dishepujt, besimtarët asaj kohe, bën ashtu si që tha mësuesi. Edhe ata u pagëzua në frimën e shenjtë. Është kështu apo jo? U pagëzua në frimën e shenjtë. Edhe se cili nga ata shkoi i gëzuar në shtëpinë e tij, haleluja, ndroi edhe atë divanin se ishte, nuk ishte shumë komod, mori i divan më komod akoma, sepse kishte kohë të gjatë që do presi derisa të kthehet Krishti. Është kështu mësimi juaj. E morëm shpëtimin, haleluja. Morëm fuqin nga lartë, Perëndia na pagëzoi në frymën e shenjtë. Çfarë bëm? Ndruam divanët në shtëpi, morëm më të komodshëm, i morëm më të qetë ata divanët më të këndshëm që të rrim të presim kthimin e Krishtit, sepse Krishti bëri gjithçka. E kështu, është kështu. Je në gabim, miq i dashur, nëse ti mendon këtë. Derisa më përpara shpëtimit, ti nuk mund të kryeje vepra të denja për të merituar shpëtimin, sepse nuk ekzistoni në njeriun. Vepra më e lartë të ishte që të bënte njeriu. Nuk mund të meriton të shpëtimin. Ja pse shpëtimi nuk është për vepra, është për hirin e Perëndisë. Është një dhuratë e pamerituar për të gjithë njerëzimin. Por mbasi Krishti hyn edhe banon në ty, haleluja, trupi yt bëhet tempulli i frymës së shenjtë, thot Perëndia. Kush është jeta jote që do të vazhdosh të jetosh? Në çfarë lloj mënyre ti do ta drejtosh jetën tënde? Mbasi ke marrë frymën e shenjtë të Perëndisë së gjallë. Mbasi fuqia e Perëndisë ka zbritur brenda teje. E ti nuk je më një njeri i vdekur, por je një krijesë e re në Krishtin. Haleluja. Je një krijesë e re në Krishtin. Mundesh ti më mos të bësh veprat e mrekullueshme që Krishti të ka komanduar. Të shikojmë disa. Haleluja. E lexuam Ungjillin edhe Jezusi thot fjala e Perëndis, po shëronte, haleluja, shëroi të sëmurët. Thot Perëndia, çliroi të burgosurit nga skllavëria. Thot Perëndia në Bibël, në fjalën e tij, thot që një ringjalli të vdekurit. Haleluja. Këto quhen vallë vepra? A janë vepra këto? Që Krishti vet i bëri. Haleluja. Le të vim në një pikë tjetër shikimi, miq të dashur. Haleluja. Tek Ungjilli i Mateut, kapitulli 10. Jezu Krishti thiri të 12 të thotë që nga vargu 1, po lexoj disa vargje.
thiri të 12 dishepujt rreth vetes dhe u dha autoritet. Haleluja. Të dëbojmë frymrat e ndyra, të shërojnë çdo sëmundje e çdo lëngat. Çfarë bëri Krishti? Ju dha autoritet. A nuk është autoriteti Krishtit brenda teje, sepse ti po pohon që janë një krijesë re. Edhe nuk ke nevojë të bësh më asnjë gjë, se Krishti bëri gjithçka. Mos don të flesh gjumë derisa të kthehet Krishti. Haleluja. Zot i madh. Api mendjet tona që të kuptojmë. Apo do vemi në për restorante, në për klube, në për kabare, do vemi të kërcejmë, të amë, të pimë, të këndojmë, se e morëm gjash shpëtimin, haleluja, nuk na jesh do të njeri më. Ti e një i marë një qofë se me ndonë kështu. Jeton thjesht në një iluzion në qofë se ti ke këto mendime. Prandaj sot shikojmë shumë ta shtu quajtur pastor, o nuk di të tjerët si mund të quajmë vetën e tyre, videot e tyre të mrekullueshme që i postojnë edhe në për social, edhe nuk turpërojnë as pak, në për bankete, me muzikë popullore, me të gjitha, me të gjitha gjërat që bën bota, me të gjitha gjërat që bën të njeriu në jetën e vjetër. Tashti ne po i bëjmë si njerëz të rinë në Krishtin. Kjo është një iluzion. Në që se ti me ndonë që me të gjitha dëshirat e jetës e vjetër, ke hyrë në mbretërinë e qëllit, ti je në rrugë të gabuar, unë po të them që të ndalosh edhe të pendohesh. Sepse njeriu i vjetër vdiq me të gjitha dëshirat që kishte, me dëshirat e gryksisë, me dëshirat e argëtimit, me dëshirat e mendje madhësis, me dëshirat e filozofis, me dëshirat e shkencës, me të gjitha llojet e dëshirave që ekzistonin. Njeriu vdiq, ma vdiq me të vërtet. Haleluja. Vdiq me të vërtet, sepse Krishti vdiq me të vërtet, edhe nëse ti beson me të vërtet që Krishti vdiq për të çuar në humbje, në vdekje të përjetshme mëkatin, një herë për gjithmonë, atëherë edhe ti ke shkuar në vdekje, mik i dashur, o pastor, o pastoresh, si quesh ti. Njeriu i vjetër vdiq në Krishtin. Edhe ja thot Pali në letrën e parë të Korintit, te letra e dytë e Korintit 7:15, thot që çdo gjë u bë e re. E vjetra shkoi tutje. Si ka mundësi që ti po jeton të njëjtat pasionet e jetës së vjetër? Edhe nuk turprohesh as pak, edhe ti publikosh, pero tu nuk mund të bësh. Nuk mund të bësh kundër dëshirës tënde. Ja pse duhet të flasim për mëkatin? O miq të dashur, sepse mëkati është vetmja gjë që e mban njeriu të ndarë nga Perëndia përjetësisht. Nuk ka asnjë gjë tjetër. Nuk ka asnjë gjë tjetër. Mëkati është pjella e të gjithë shkatrimit të shpirtit të njeriut. Qa do bëjmë? Do ta lëmë në kaset. Nuk do flasim më për mëkatin. Nuk do flasim më për mëkatin. Do flasim vetëm për hirin. Hiri banon gja në mua. Hiri Perëndis është gja pjesë e jetës time. Është pjesë e jetës time, kur Perëndia predikoi fjalën e vet. Në jetën time mu drejtua posaçërisht kjo fjalë. Në qoftë se ti nuk pendohesh, në qoftë se ti nuk kthehesh nga rruga jote e mbrapsht, ti do të shkosh në ferr, më than. Fjala e Perëndis mu drejtua propriu me këto fjalë. Tekstualisht, nga një shërbëtor i Perëndis. Sepse dhe unë e mendoja të tillë jetën me Krishtin, unë pia duhan, unë gënjeja, unë mashtroja, kisha veset e mia, shkoja në kish, isha i nderuar në atë gjithë, asnjëri nuk më thoshte e vlla, po ti po jeton në mëkat. Si mund të ngresh lutje adhurim Perëndis? Si mund të jesh hipokrit kur ti akoma po jeton në mëkat? Asnjëri nuk më kishte këto gjëra. Edhe unë mendoja që një krishterin të tillë, kush nuk e do?
Kush është ai budalla që nuk do t'i jetoj një krishterim të tillë? Ja pse sot kemi të krishter të tillë? Me shumicë. Sepse nga ana juaj, pastor të dashur, është hequr nga vokabulari, nga fjalori, termini mëkat, emri mëkat. Edhe njerëzit po afrojnë vetëm te ky Perëndia që i do, të jetojnë si të jetojnë, Perëndia i do, i fal. Kjo është e vërtet. Është për hirin e Perëndisë që ne mund të afrohemi. Ma nëse njeriu nuk kupton cila është arsyeja që unë jam i ndarë nga Perëndia, unë po të ftoj enga në shpinë time. Ti ke të drejtën të kthehesh, por unë duhet të di arsyeën pse dola nga shtëpia jote. Nëse unë s'kam njohur akoma arsyeën, çfarë më mban të ndarë mua nga ky Perëndi? Dakor, po më predikohet ungjilli, po më predikohet hiri i Perëndisë, që Perëndia araj shumë na deshi sa na dha hirin falas, falas për çfarë arsye? Cila është arsye që Perëndia na fali? Çka kam bërë unë që do të më fali Perëndia? Edhe shumë përgjigje në këtë lloj mënyre. Shumë që se kanë njohur akoma Zotin përgjigje në këtë lloj mënyre. Unë s'kam bërë asgjë të keq, pse do më fali Perëndia? Edhe rin atje ku janë. Shumë të tjerë që ndoshta ndihen pak fajtor në veten e tyre, sepse në thonjza e konsiderojnë veten e tyre njerëz të mirë që si kanë bërë kesh njeriu, afrohen te Perëndia. Pa pasur ndjenjën e pendesës. Pa pasur ndjenjën e pendesës. Pse se nuk kanë kuptuar kur që brënda zemrës së ti jeton vdekja, jeton natyra e vdekjes, që është mëkati. E kupton pastori i dashur pse duhet të predikojmë për mëkatin? Edhe jam i bindur që edhe në kisha tuaja, shumë njerëz nuk e kanë njohur kur këtë gjë. Jam shumë i bindur sepse isha pjestari këtyre kishave. Askush nuk me kishte folur për natyrën që më mbante të gjallë të ndarë nga Perëndia. Nuk më mbanin veprat e mia të këqija të ndarë nga Perëndia mua. O njeri, nuk të mbajnë veprat që ti bën të ndarë nga Perëndia, të mbanë ajo që ti je me të vërtet, natyra që është brënda teje, të mbanë të ndarë nga Perëndia. E nëse ti, pastori dashur, nuk e predikon këtë gjë, ai njeri, ai besimtar, nuk ka për qënë kur besimtar, haleluja i Krishtit, nuk ka për të qënë besimtar i pastorit, i fjalëve të bukra, i fjalëve që të inkurajojnë. Ja pse sot kemi kisha enorme, kisha kolosale, me na 30.000 njerëz, 50.000 njerëz, do shta këte neve jo, se a që jemi të gjithë, po jashtë në Europë, ka kisha nga 50.000 njerëz, të 70.000 njerëz, një kish, edhe flitet vetëm për, o, oh, për mrekulli, Zoti është i mirë, do t'i japim Zoti të dhjetën, vetëm për lek, Zoti pas më shirë, e për fatë të keq ka njërë dhe në Shqipëri, këto mësime, por ndjeva këtë peshë në zemër që nuk mund të heshtë më. Nuk mund të heshtë më. Për balë disave që profesohen pastoresha, kush ju a ka dhënë autoritetin juve? Të përfaqësojeni një publikut shqiptar kështu. Kush ju a ka dhënë? Me çfarë autoriteti? Kush të shkruar në Bibël? O zonjë, ku është e shkruar në Bibël që ti del edhe predikon ato mashtrimet e tua, gënjeshtrat e tua? Ku është? Mbi të gjitha ti po jeton në mos bindje të drejt për drejt me fjallën e Perëndisë. Perëndia thot në Bibël nuk e lejoj gruan të mësoj. Mos kujtoni se unë jam maskilist, si thonë këta këtu se se di këshu. Nga ta që duhet të jenë superior mbi gratë. Jo, unë kam një grua në shtëpi dhe është bie Perëndisë. Edhe e respektoj, edhe e mbaj kështu si ajo vazo e vyrë që i thot fjala e Perëndisë. Është një vazo delikate. Haleluja. Ma gruaja ime di vëndin që Perëndia i ka caktuar. Sepse jeton në përputhje me fjalën e Perëndisë. Kurse disa i kanë te i kaluar këto caqe. Disa i kanë te i kaluar këto caqe. Ja pse sot kemi këto frute në Shqipëri. Ja pse sot kur predikohet për mëkatin, ata pak që flasin për këtë gjë kaq të tmerrshme,
që është e lidhur pikërisht me shpirtin tënd që po dëgjon. Edhe po të mban të ndar nga Perëndia, fillojmë do t'i demaskojmë ta. Do t'i demaskojmë ta pak njerëz që predikojnë atë shenjtërinë e Ungjillit. Halleluja. Shenjtëria e Ungjillit është mëkati, mëkati do të çojë në vdekje. Edhe kështu arrim në këto afirmime. Ha? Në këto afirmime. O, pastori dashur, po, e folura jote është akoma mishërore, ti përdor fjalë të ndyra kur flet. Unë kur flas për ty, flas në një mënyrë të drejtë për drejtë, sepse Perëndia më vesh me autoritetin e frymës së shenjtë. Kurse ti flet në bazë të mishit tënd, se përdor fjalë të pahishme, me që se ti quesh pastor, pastor do të thot shërbëtor i deleve, u dhe heqa e deleve, haleluja. Ti përdor fjalë të ndyra, në vokabularin tënd, ka fjalë mishërore, prandaj tu me gojën tënde profeson që ja koma më katar. Prandaj ti me gojën tënde thot që akoma unë më katoj. Haleluja. Të pak të nuk gënjen në këtë drejtim. Kemi diçka për ta falënderuar Zotin. Është një letër në Bibël, miq të dashur. Edhe është letra e pare, apostolli Gjon, haleluja, ku flet për diçka shumë të rëndësishme, haleluja. Thot, po të themi se jemi pa mëkat, gënjem vetë vetën dhe vërteta nuk është në ne, po t'i rëfejmë mëkatet tona, a ishtë besnik dhe i drejt që të na falë mëkatet dhe të na pastroj nga çdo udhësi. Po të themi se s'kemi mëkatuar e bëjmë atë gënjeshtar dhe fjala e ti nuk është në ne. Djema ju shkruaj këto gjëra që të mos më katoni. Si ka mundësi që kjo apostull ka që i dashur për Zotin Jezus, po na kërkon një diçka që ne nuk mund të bëjmë dot. Ky thot Djema, po ju shkruaj këto gjëra që ju të mos më katoni. Atëre kemi fakultetin, kemi mundësin që të mos më katojme, apo jo? Sepse nuk është ai që kërkon këto gjëra. Është Zoti Jezus vetë, thot. Jini të shenjtë, sepse ati është i shenjtë. Haleluja. Edhe fryma e shenjtë vazhdon të shkruaj akoma. Te kapitulli i tretë. Po lexoj tek Ungjilli i Gjonit, tek më fali letra e parë e Gjonit, kapitulli i tretë. E thot. Te vargu 6. Kush qëndron në të, nuk më katon. Përse refuzoni fjallën e Perëndis? Pse nuk jeni të aftë të qëndroni në të edhe e bëni me faj fjallën e Perëndis? Pse nuk jeni të aftë që të qëndroni besnik fjallës e Perëndis e të mbani pozicionet tuaja që Perëndia i ka dhënë çdo njëri prej nesh, si burit edhe gruas? Përdosni fjallën e Perëndis edhe thoni që ne nuk kemi të përsosur. E s'kemi për të qenë kur të përsosur. Kjo është një gënjeshtër që djalli e fut brenda në mendjen e njeriu, edhe njeriu ç'a bën nga mizeria e tij frymërore që po jeton, sepse po nuk jetove në shenjtëri me Perëndin. Njeriu jeton në një mizerie frymërore. Nga mizeria frymërore çfarë bën? Njeriu hap portën e zemrës. Edhe ai mendimi mbrapsht hyn në zemër, edhe ti fillon ta besosh. Ti fillon ta besosh edhe bie në gratskën e armikut. Ma Perëndia nuk thot kështu në Bibël. E vetë një pasyrë që ne në ashtëdën është kjo. E nëse do të kundërshtojmë njëri tjetrin, do të nxjerrim para fjallën e Perëndis. E ti themi njëri tjetrin, ndalu vla, këtu ti po thua një diçka që nuk është shkruar në fjallën e Perëndis. Po le ri lexoj vargun. Kush qëndron në të, nuk më katon. Kush më katon, nuk e ka parë dhe as nuk e ka njohur. Kështu që pastori dashur, duke ti profesuar me gojën tënde që akoma më katar,
Ti nuk e ke njohur atë, po të flas sipas fjalës së Perëndis. Edhe sipas deklaratës të gojës tënde. Është kështu. Te vargu 8. Rritet që ka shpërësia e të folurit të Perëndis. Kush kryen mëkat është nga djalli. Sepse djalli mëkatoi prej fillimit, prandaj është faqur biri i Perëndis për të shkatruar veprat e djallit. Ma arrim ta kuptojmë se për çfarë po flasim këtu? Apo thjesht kemi parë vetëm atë pjesën e dashurisë së Perëndis? Ma e dini jo, miq të dashur, që mbas dashurisë së Perëndis njeriu futet në një rrugë të vuajtshme, në një rrugë të mundimshme, plot me mundime, plot me vuajtje, plot me vepra. Ju që po thoni lart e poshtë në për social që njeriu s'ka nevojë për vepra, çysh mund ta thuash këtë? Krishti vetë. Unë shërova, unë dëbova demon, unë ringjalla të vdekurit, por ju thot, kur të jeni të mbushur me frymën e shenjtë, do të bëni vepra më të mëdha nga ato që bëra unë. Si thoni juve që s'ka vepra? Si mund të jetosh ti jetën si njeri i lindur sërish pa bërë vepra? Ku do duket lindja jote, vetëm të e ka folura jote? Duke thënë ti vetëm ullur nga karikja apo nga mbrapa kompjutrit, duke thënë që unë besoj. E bën mirë, thot fjala e Perëndis, edhe djalli beson, po dridhet. Po ku do t'i njohim ata që janë me të vërtet? Lindur sërish, ose ndryshe e kundërta, ku do t'i njohim mësuesit e rrem? Nga frytet e tyre. E prandaj, vetë Jezusi thret, bëni frytet të denja pendese. Haleluja. Qartësoj, unë nuk po them, edhe jam i bindur që shumë vëllezër të tjerë që predikojnë shenjtërinë e Ungjillit, asnjëri nga ata nuk pohon që ne jemi shpëtuar me anë të veprave. Por jeta jote mbas shpëtimit nuk mund të jetoj pa bërë vepra. Nuk mund të jetosh pa bërë vepra. Haleluja. Të shkosh të ungjillizosh, që është thirrja e të gjithë bijve të Perëndis, është një vepër. Të shkosh të dëbosh demonët me anë të fuqisë të frymës së shenjtë që zbriti në ty, është një vepër. Njerëzit po shikojnë ty që po vepron, domethënë. Ti po shkon në një familje, po lutesh, po vë duart mbi këtë njerëz që është pjeno me demon, edhe demonët do të largohen. Ti kryeve një vepër. Nguriteni mirë në mendje këtë. Ju që po bëni këtë bujë të madhe, duke folur marrëzira, ti po bën një vepër. Kush po e bën veprën? A nuk je ti personalisht që po e bën veprën? Haleluja. Po është e vërtet, nuk je ti. E nuk jam unë. Po Krishti në mua. Ha? Krishti në mua. Është kështu apo jo? Po ata jashtë, kur ne shkojmë atje, kë shikojmë? Shikojmë Krishtin, apo shikojmë neve? Haleluja. Ja pse gjithë nderi dhe gjithë lavdia, gjithë meritat, i shkojmë gjithmonë Krishtit. Sepse ti edhe unë jemi të vdekur. Ne jemi vetëm strumente të marrë nga Perëndia, që ai të kryej veprën e tij që ka plan. Jemi vazo bosh. Jemi vazo bosh. E përsëris, jemi vazo bosh. Haleluja. Më falni. Haleluja. E doja që t'ua demonstroja këtë gjë. Këtu kemi një gotë. Është bosh. Është bosh. Apo jo? Haleluja. Kjo gota bosh, lavdi emrit të Krishtit, më falni,
ka mundësinë që të mbushet. Haleluja. Ka mundësinë që të mbushet. Kur ne rilindëm sërish, ne u bëm vazo bosh. Ne ishim bosh. Morëm faljen e mëkatit, e liga u largua prej nesh, vetë personi ynë që prodhonte të ligën shkoj në vdekje, ne u ringjallëm krijesa të reja, po ishim vazo bosh. Haleluja. Vetëm në atë lloj mënyre, Perëndia filloi veprën e tij. Dëgjoni me vëmendje. Filloi veprën e tij në një vazo bosh. E kupton, o pastor? Vazo bosh, Perëndia filloi të derdh thesarin e tij të mrekullueshëm. Haleluja. Edhe ky është një proces i vazhdueshëm deri sa të mbyllim syt. Por këtu kemi, haleluja, një vazo plot. Sepse na njerë është qik e vështirë për të kuptuar shumë gjëra, sepse njeriu do t'i bëj gjërat e t'i shpjegoj me mëndje njerëzore. E prandaj nuk arin t'i kuptoj. Ky është njeriu plot, me karakterin e ti të vjetër, me dëshirat e mishit, me dëfrimet, me pasionet e tia, të cilat akoma nuk kam vdekur, edhe pse njeriu me gojë pohon që unë kam vdekur, jam krijesë e re në Krishtin, por njeriu vazhdon të bëj akoma gjërat që bënte në jetën e vjetër. Vjen Perëndia te ky njeriu, sepse ai po deklaron, haleluja, do të vderdhi thesarin e tia. Gjithë thesari Perëndis po shkon dëm. Po shkon dëm, sepse kjo vazo është gjatë plot. Perëndia nuk ka ku ta derdhi thesarin e tij. Ja pse, haleluja, në një nga videot që kam folur më përpara, fola për punën e vazos bosh. Shpresoj që ta kesh kuptuar shëmbullin. Por sot ne shikojmë njerëz që pohojnë me gojë që janë të rilindur, por në të vërtet nuk është as pak ashtu, sepse po jetojnë me të njëjta dëshira, pasione të jetës së vjetër. Nëse unë kisha pasion futbolin në jetën e vjetër, sot përsëri po jetoj me pasionin e futbolit. E kemi sot të ashtu quajturit besimtar që tërbohen, shpërndajnë ato videot në për internet, fitoj skuadra ime e zëmrës. Kush është skuadra jote e zëmrës? O njeri, i marrë. Krishti për mua është shpresa e lavdis. Vetëm Krishti, haleluja, njëhet në jetën time. Vetëm Krishti duhet të njëhet në jetën tënde, sepse ti nuk i përket më vetes tënde. Për të të çliruar nga sklavëria sa jetës që bëja më përpara, Krishti derdhi gjakun e ti. Po si po enderon ti këtë gjë? Haleluja. Si po jash problem Krishtit të gjë? Duke qenë i lidhur gjithmonë me pasionet e jetës së vjetër. Do shkojmë të restoranti sot, se ka muzikë të gjallë, ka talava, ka AM. Mika që po bimna në gjithë keqen, e po shkojmë po ham. Psalmi 1, lexoje mirë dhe ngule në mendje dhe në zemër dhe shkruaje me gërma të mëdhaja. Psalmi 1, haleluja. Ja pse nuk është e preferuar sot e folura me shenjtëri. Ja pse nuk është e preferuar sot e folura me shenjtëri. Zoti pastë mëshirë, sepse njerëzit po gënjen nga ky ungjilli i lehtë, nga ky ungjilli mashtrus që mund ta quaj. Nga ky ungjilli prosperitetit, që flet vetëm për para, që flet vetëm për miqënie. Kush të ka premtuar ty, o njeri i marrë?
Kush të ka premtuar që ti do kesh një jetë të begat? Krishti tha, këto që po më bëjnë mua do t'ju a bëjnë dhe juve, pregatituni, sepse rruga për të shkuar të dera e ngushtë është e mundimshme, është e dhimshme. Ashtu siç Pietri shkruan, u konsideruam gjithë ditën si dele përthertore për dashurinë e emrit tënd. Kurse ti po thua, ne jemi të bekuar, Perëndia po na jep të gjitha, s'na mungon asnjë gjë. Bëj kujdes. Bëj kujdes. Bëj kujdes. Sepse Perëndia thot që një shkatrim i papritur do t'ju vijë të gjithë tyre njerëzve. Është kështu. Halleluja. Perëndia thot. O, Signore mio. Do t'i pasë më shirë. Tek letra drejtuar Timoteot, po i drejtojmë këtë të folur disa zonjave që dalin në për internet për turpin e tyre, e them me plot gojën dhe me bindje të plot, për turpin e tyre, sepse po bëjnë turp me ato që po flasin edhe me demonstrimin e tyre për para publikut, po bëjnë vetëm turp. Nuk po qojnë shenjtërinë e Perëndis, po tregojnë mosbindjen e tyre e hapur kundër fjalës së Perëndis. Edhe për të qënë qik të qartë përsa po flasim, e vetëmia pasqyrë që ne mund të balafaqohemi është fjala e Perëndis. Haleluja. Unë mund të vitë të flasë ty, ti mund të vishë të më flasësh mua, po mund të kemi disa rreziqe që mund të jetë ndoshta opinioni thjesht njerëzor që flet. Po kur ne ballafaqohemi me fjalën e Perëndis, atëherë duhet të pendohesh, duhet të kthehesh, të kthesh rrugë derisa akoma je në kohë. Perëndia thot tek letra e Timoteut. Haleluja. Tek letra e pare Timoteu, të kapitulli 2, thot, të vargu 9, në mënyrë të njëjtë dua që edhe gratë të vishen hishëm, me cip dhe me modesti, dhe jo me gërsheta dhe me arë dhe me margaritar dhe me robat të shtrejnëta. Nuk ka vënd për maskilizm këtu, po flet fjala e Perëndis, po flet fjala e Perëndis. Ju zonja që po bëni profesion besimin publik, dëgjoni çfarë Perëndia ka për t'ju thënë sot. Ju që po gënjeni dhe po mashtroni shumë njerëz dhe po i çoni në qorë sokak. Ju jeni të parat që po si thon, po profanoni, po ignoroni fjalën e Perëndis. Por i lexoj në mënyrë të njëjtë dua, thot, po flet fryma e shenjt, nuk po flet as Arben Zaka, as apostoli Pal, as Timoteu, po flet fryma e shenjt. E nëse ju keni pak nder dhe pak respekt ndaj Perëndis, ndaj frymës e shenjt, dëgjoni edhe pendoni. Thot, të vishen hishëm me cip, me modesti, jo me gërsheta dhe me arë, e me margaritar, e me robat të shtrejnëta, por me vepra të mira si u ka hije grave që i kushtohen perëndishmëri. Gruaja le të mësoj në heshtje. Ku je me fjalën e Perëndis, moj zonjë, që del ditë për ditë në për internetra e në për gjëra edhe profeson që je perëndishme? Ku është perëndishmëria jote? Në çfarë
bazë e ti po bën to që po bën. Kur fjala e Perëndis thot, gruaja le të mësoj në heshtje dhe me çdo nënshtrim. O, haleluja, Signore, Zot, ki mëshirë të ardhë. Thot, gruaja le të mësoj në heshtje dhe me çdo nënshtrim. Nuk e lejoj gruan që të mësoj dhe as të përdor pushtet mbi burin po të ri në heshtje. Ku e ke gjetur autoritetin? Kush ta ka dhënë autoritetin? Për të bërë këto që po bën. Këto gratë e botës, apo jo? Këto gratë famoze që janë për botë, që janë spaquar si pastoresha, si profetesha, apo si apostolesha. Ha? Ju po jetoni në mosbindje me fjallën e Perëndis. E sot Perëndia po ju thëret të pendojeni edhe të braktisni atë rrugë, haleluja, dhe të merrni pozicionin që Perëndia ju ka dhënë, haleluja. Të merrni pozicionin që Perëndia ju ka dhënë, nuk e lejoj gruan që të mësoj, thot. Ti po bën atë që është në të kundër të fjallës së Zotit. Është një diskutim i gjatë, do kisha dëshirë që të vazhdoja me ore, me orë të tëra. Po që me hirin e Zotit, do të bëj një video tjetër mbas kësaj. Në mënyrë që ne të kuptojmë mirë se çfarë Perëndia ka shkruar në Bibël për jetën tonë. Edhe kush është kërkesa, edhe arsyeja pse ne, haleluja, morëm hirin e Perëndis, për çfarë arsye? Edhe pastaj do të shikojmë të kuptojmë, duhet të flasim ne kundër mëkatit, apo nuk duhet të flasim. Prandaj do të kujtojmë fjalët e Gjon Pakzorit edhe të Jezusit, pendoni, sepse mbretëria e qellit është afër, haleluja. Pendoni dhe besoni në ungjillin, haleluja. Perëndia do na japi hirë, që të zbulojmë shumë të vërteta. Nuk kisha ndërmend që t'i bëja këtë video. Nuk kisha ndërmend që t'i bëja këtë video, sepse unë jam thirrur të ndjek rrugën e ngushtë, edhe Perëndia më ka dhënë një ministri, një detyrë të shenjtë, të predikoj ungjillin e Perëndis, mbar njerëzve, por duke parë që po mbushen këto social me mashtrime, me njerëz që nuk janë thirrur as pak nga Perëndia, ndjeva këtë peshë në zemër që të sensibilizoj publikun. Edhe t'i kujtoj publikut që e vetmja pasqyrë është fjala e Perëndis. Nëse dikush vjen tek ju dhe ju flet gjëra të bukura, ja i kthirur që ta ballafaqosh me fjalën e Perëndis. Nëse ai person nuk i përmbahet fjalës së Perëndis, ai është mashtrues. Si që janë shumë nga këta që po flasin. Krishti nga qeverit u vu në vdekje, ndërsa pastorët tanë nga qeverit po marin lode. Zoti pas më shirë, po marin medalje. Jeni në të kundër të rrugës e Krishtit. Në të kundër të mësimit të Biblës. Zoti pas më shirë, e të nëvë dhe heqë. Halleluja.